Ne kemi publiku një raport një javë para zgjedhjeve, ku tregum që janë mi 24 apo 25, 26 persona në listën e kandidatëve për deputet. Të Lëvizjes Vetëvendosje? Po, që kanë probleme me ligjin. 24 në po, listën po, e Vetëvendosjes. Ose kanë qenë të dënuar, po, ose kanë qenë të dënuar, ose. A besoni që është e korruptuar qeveria Kurti? Tash, nëse e lexojmë raportin amerikan, thotë që Kosova ka korrupsion qeveritar endemik. Endemik? Po, të thotë raporti. Cili raport të thotë? Raporti State Departmentit. Nëse e lexojmë raportit e Komisionit Evropian, edhe pse duhet me kuptu që as SHBA-t, as Evropa nuk e kanë atë dellin edhe nuk gjeopolitika ndërkombëtare i ka, si me thonë, i ka ndrru prioritetet. Për nëse në 2015-2020 ka pas kërkesa prej Amerikanëve, prej Evropës, me pas shtete, sundim të ligjit, qeverisje të mirë, dhe thot, në 5-6 vitet e fundit, duhet me kuptu që bota nuk është si ka qenë në të kaluarën. Sot kemi shumë, ma shumë shtete ku politikanët, muna me thonë, do të kanë ma shumë pushtet, ose parimet të vlerat demokratike në shumë vende edhe të botës nuk janë njëjta që kanë qenë para 5 viteve. Kështu që edhe kërkesa për me luftu korrupsionin, qeverisjen e mirë, do të thotë është shumë e vogël se ka qenë para 4-5 viteve. E përmene, s'kam çare, jemi me një kohë të propagandave dhe kësaj. E kemi një mesazh dashamirës për mu dhe për ty. Tregoni o legena, nasun legena, diçka për Pronton e Grabovcit, Thaçit e Veselit. Pe bojmë krahasimin e Prontos, mesazhave me Nagipin, rezervat shtetënore të Rozeta Hajdarit edhe këtyre. Na sytin legena, pi kthehemi po flasëm për popullin. Një krahasim të dy aferave. Tash, për shembull, kur kemi publiku. Si monitorues po, kuvendit, po, i qeverisë, po. Dikush ka kompetencë për këtë punë jeni ju e atë. Tash, ky që po flet, që po flet vetëm i tregu që kur Albin Kurti, kur ka qenë opozitë, kur s'kan guxu kërkush me shku nëpër konferenca të tij, sepse sa ka qenë opozitë, ka propozu idenë e reformës, drejtësi, vetingun. Ka qenë IKD-ja edhe ka qenë SKB-i të Moshosha nga EPIK që kemi shku në konferencë, të Oland Kryezinë SKB që kemi shku në konferencë e tij dhe kemi majtë dhe kemi tregu që cilat janë pritjet tona për sistemin e drejtësisë. Në kohën kur ky që po flet, do të thotë me siguri u konë me ata, 100% u konë me ata. Tash, sa kemi punu na, do thotë kundër secilit që ka qenë, ose secilit që ka qenë funksione, ose ka shkel ligjin, ose një farë mënyre ka keqpërdor buxhetin, do thotë flasin raportet tona. Flasin raportet tona. Nuk ka pas temë që nuk jemi marrë, jemi marrë dhe me kryeprokurorin e shtetit. Jemi marrë me këshillin prokurorial. Krejt raportet e IKD-së, muna me thonë, kanë qenë udhërrëfyes edhe për Vetëvendosjen. Vetë Glauk Konjufca ka pranu në vitin 2020-2021, programi për drejtësi është bërë në bazë të raporteve rekomandimeve të IKD-së. Të kështu që të thotë, unë besoj kjo ta dëshmon. Tash, çka kemi besu na? Na kemi besu që kur të vjen qeveria Kurti, Vetëvendosje, nuk ka me funksionu si ata. Tash, ne kemi publiku një raport një javë para zgjedhjeve, ku tregum që janë mi 24 apo 25, 26 persona në listën e kandidatëve për deputet. Të Lëvizjes Vetëvendosje? Po, që kanë probleme me ligjin. 24 në po, listën po, e Vetëvendosjes. Ose kanë qenë të dënuar, po, ose kanë qenë të dënuar, ose që janë me aktakuza, ose që kanë aktvendime për fillim të hetimeve. Do thotë kemi një. Pi 110 dhe 24 në listën e Lëvizjes Vetëvendosje janë njerëz që kanë probleme me ligjin. Po, po, të që të thotë kjo besoj ta tregon integritetin e një partie. Tash, kur ti je në pushtet, është e kuptueshme që graviteti të thotë vjen ka pushteti edhe ka njerëz që një farë mënyre të thotë veç me faktin që jap një koment në Facebook menon që fiton diçka, po kupton? Po është, shteti është më e madhe se një parti politike. Shteti është më e madhe se një lider. Qysh kemi luftu para 70 vjetë të thotë me bo këtë vend më të mirë, sigurisht kemi me luftu edhe tash në farë mënyre me mojtë llogari edhe qeverinë. Një krahasim, krahasim si afera, Pronto dhe kjo e rezervave, KEDS-it edhe krejt këto. Po nuk S'po du me të marrë verdikt. Nuk dallojnë do të thotë, sepse ajo është me zo, kjo është me mesazha, e ka kupton. Ajo ka qenë me zo dhe tash është e kuptueshme që kur të nin dikan Adem Grabovcin nëse ato tu bisedua, apo dhe të zhedh. Edhe është një emocion ndryshe dhe duket që është më rëndë. Po e njëjta do të thotë është edhe tash ne e pom në Prizren hiç më larg, do të thotë ne publikum gruaja e deputetit Arbër Rexhaj u zgjedh në një pozitë, do të thotë dhe gjithë e dinin që ka m'u zgjedh hala pa majt konkursi, ka që punu në bankë, ka dhënë dorëheqje, hala pa u pranu, hala pa i dalë emni, do të thotë që është zgjedh. Kështu që do të thotë, Te punësimet, te këto, unë besoj që këto nuk është që të them në fillim të intervistës, me dalë gjana, të kishim pas një opozitë të artikulume, me skandalet e qeverisë, Kurti sot ish kanë protesta ma e madhe se për Zvernecin. Po, unë besoj që të kishim pas... Asht interesimi, ka dështu, apo krejt jenë jo. Nënshtru, apo intereset caktume, jo. Se kemi pas i zatë së qeverisë, në kanë.